Multi-instrumentalisti i Gjerman Klaus Schulze, puna të cilit, ka pa të rëndikim të malë të shumë gjeneratat të muzikës elektronike. Schulze kryoj unike, tingu i të ti shihen si basë muzikës ambientale dhe new age, dërsa sensi i ritmit të ti, shprejhur për mes sekuencave elektronike, e hapi rrugën për techno-trance dhe zhanra e të tira të densit. Schulze e lindin në Berlin në vitin 1927, e luante në instrumente të ndryshme, Deri sa u bë bateristi i grupit Tangerine Dream 1969, ishte pjesë e albumit deputues të grupit, por shpejt u largua për të formuar një tjetër grup, Ashre Temple, me kitaristin Manuel Gaching dhe basistin Hart Enke. Ky partneritet zgjati gjithashtu me vetëm një album për të vazhduar pastaj solo karrierën. Albumi i tij i parë solo ishte Air Lift 1972 një kompozim me 4 pjesë që përfshinte manipulimin me një organu të prishur regjistrime të një orkestre dhe një përforcues për ta krijuar murin e tingullit. Nisi të përdorte sintetizator të në albumin e tij të arshëm Cyborg si 1973 dhe vazhdoi tutje me eksperimente duke ndërtuar diskografin me afro 50 albume, përfshir albumet të koncerteve dhe të muzikës së filmave. Duke filluar me Beyond the gjysma e e viteve 1990 ishte periudha e tij shëmbull kur Schulze përdori një gamë të zhortingujsh të regjistruar paraprakisht si për e të dhe rënkime sensuale femërore në albumet e ti në studio dhe performansat live. Në vitin 2005, e i fidoj të ripoton të albumet e ti klasike solo dhe One Freed me këngë bonus të materialit të pa publikuar që ishte pjesë arkivës e ti. Me publikimin e albumit të ti të 20, Big in Japan, live in Tokyo 2010, pra në shtator të 2010-ës, Klaus Schulze hyri në dekadën e ti të pesë së muzikan solo, albumit i arshëm Shadowlands, o publikuar në shkurt të 2013-ës, shpejt për të pasuar nga publikimi edhe Shulze Shiket Sashë 1975. Në vitin 2010, Shulze bëri këtë turne në Japoni, ndër koncertet e ti të fundit, por ndër më të jersë konçmit. Shulze vdishme 26 pril të vitit 2022 pas një sëmundje të gjatë dhe albumi e ti i fundit të Deo Sarakis dhe të shohë dritën e publikimit me 10 shorë 2022.